Në Maltezi, ditët e fundit ka pasur disa incidente, në të cilet përsëri është promovuar gjuha urrejtjes ndaj pakicave, kryesisht shqiptarve. Në ndeshjen Budućnost dhe Deçi që dëgjuan brohoritje antishqiptare të tifozëve të klubit nga Podgorica. Në Ulqin, në një shtëpiz në Adën e Bunës, u shpalos një foto e kriminelit të luftës Ratko Mladić, dërsa portali Infores publikoi dy shkrime me gjuhë të urrejtjes ndaj shqiptarve dhe kroatëve. I pari i bazuar në një video që qarkullonte në rrjetet sociale, ku disa të rinj shqiptar fyenin serbët, ndërsa i dyti fyente deputetin e iniciativës qytetare kroate Adrian Vuksanović, pasi ky i fundit disa herë ka përsëritur qëndrimin sa jo parti nuk do të jetë pjesë e qeverisë, nëse në të mërë pjesë koalicioni për të ardhmen e Malit të Zi. Deputeti i Aleancës së Shqiptare Gencin Imanbegu thotë se këto incidente janë rezultat ngjarjeve politike. Për mua asgjë nuk është rastishme. Është kulminacion i cili është duke ndodhur nga pasojat e aktivitete politike, jo vetëm në Maltezi, por edhe në rajon. Duhet folur qartë edhe bashkimi ndërkombëtar edhe bashkësia ndërkombëtare. Kohët e fundit ka ndryshuar qasje ndaj do të thoja pozicionit të Beogradit në rrjedha politike dhe është duke vazhduar një revizionizëm, një rishkrim i historisë, ndodhirave historike vazhdimisht po nga këto qarqe, nga Beogradi, nga intelektualt dhe si pasoj ka kundër reagime dhe reagime kështu që gjithë këto aktivitete, gjithë këto thirrje shoviniste duke i nënshmuar popujt pakic, duke i akuzuar ato për pjesëmarrje apo mos pjesëmarrje në vendimarrjen politike janë pasoj e një veprimit afatgjat të cilat ndodhet në qarqe nacionaliste. Imanbegu thot se aktorët politik nuk janë duke bërë sa duhet në drejtim të uljes së tensioneve, por më tepër po hapin rrugë për incidente të reja me pasoja edhe më të rënda. Lidhur me atë se sa partitë e pakicave mund të ndikojnë përmes pjesëmarrjes në qeveri, që këto incidente të eliminohen ose të paktën të bëhen sporadike, ai thotë se kjo do të varet nga bazat mbi të cilat do të formohet qeveria, e cila duhet të varet nga programi i saj dhe jo nga numrat. Asgjë nuk mund të ndikojë mirë, domethënë këto janë duke rritur ndarjen në shtet, është duke u mundësuar ndoshta edhe incidente më të madhe në të ardhmen, fatkeqësisht. Si nga ana e qeverisë, si nga ana do të thoja edhe e politikës, nuk janë duke u bërë thirrje për uljen e tensioneve, por është një aktivitet i organizuar, qoftë mediatik, qoftë i nëndhëshëm të shërbimeve të sigurimit, që të nxiten ndarjet etnike, që të pamundsohet që çfarë do lloj kombinimi për formimin e ndonjë lloj qeverie e cila do të jetë pro-europiane në Maltezi dhe duke u ndikuar që kjo të shkojnë në formën që qarqet ato të cilat vite me radhë janë dëshmuar që janë kundër integrimit në bashkimin evropian apo kundër NATO-s, politikat të cilët nuk janë dakord me Ballkanin e sotshëm, por ka një ideologji më të mëdha që ato të vinë në fuqi dhe të bëhen pjesë e një qeverie të ardhshme në Maltezi. Pjesëmarrja e partive të pakicave në qeveri, edhe në të kaluarën, po pasurisht në të ardhmen, duhet të jetë që ato të garantojnë rrugën evropiane të këtij shteti. Për ne si pjesëtar të popullit shqiptar që jetojmë në territoret tona në Maltezi, do të thotë që neve mos na cenohen të drejtat, por të avancojnë ato. Kështu duhet të jetë roli i secilës pjesëmarrje të partive të pakicave në qeverinë e ardhshme. Por siç kam thënë edhe në raste tjera publike, formimi i një shumice nuk është vetëm çështje numrave apo votave të deputetëve, ka ndëshmuar edhe qeveria kaluar, edhe pse në fillim kishin përkrahjen e 46 deputetëve, është treguar që nuk ishte një pajtimi politikave, por ishte vetëm pajtimi numrave i gishtave dhe me njëherë në çështjen më të parë delikate ka hupur besimin. Kështu që mandatarit e cilët ja përgëzojnë në detyre, e cilë ja ka dhënë kryetari i shtetit,
duhet të dinë që këtu duhet të pajton politikat dhe pastaj me një politik të dakorduar duhet të siguruar a kam bështetet të mjaftueshme për formimin qeverisë. Që prej fillimit të negociateve jo formale mes partive që arritën të sigurojnë vendin në parlament, në mediat proserbe gjatë gjithë kohës, ka pasur qasje që të shkohet në drejtim të formimit të një qeverie pa pjesëmarrjen e pakicave. Sipas Niman Begut, kjo i ka kaluar kufijt e demokracisë politike. Unë më nuk i çmoj ato si tentativa demokratike, pasi që logjika do të thoshte që secili subjekt apo secili mandatar apo secili koalicion duhet të ketë një tentativë që të rris ndikimin e subjektit të vet dhe të zvoglojë ndikimin e subjekteve të tjera si një rregull racional në demokraci. Këtu bëhet fjalë që jemi vazhdimisht edhe në të kaluarën po edhe tani duke politika në Maltezi kinse pro-qytetare, e veshur më së formave pro-qytetare, ka brenda vetit shumë tentativa nacionaliste, qoftë dikur malezeze, tani pro-sërbe, të cilat me anë të pro-qytetaris duan të menajnjoj të zvoglojnë ndikimin e partive të pakicave. Këtën historikisht edhe vetë pakicet i kanë japë argumente përse, sepse nuk kanë qenë koalicione programore, po ishin në shumicën e rasteve ishte ndoshta koalicione për funksione. Unë jam në një mënyrë krenar që listat të cilat unë i kam kryesuar apo përfaqësuar, më të vërtet për dallim nga shumë të tjerat, kemi pasur rezultate praktike, funksionale në mbrojtjen e të drejtave apo avancimin e drejtave tona. Jo që jemi të kënaqur me arritjet, por e kemi treguar një kontinuitet në vazhdimësi në kërkesat tona politike. Në pyetjen nëse është e mundshme një formim të shpejtë të qeverisë, apo do të zvarritet deri në momentet e fundit, Niman Begu thotë se këtë do ta tregoj koha, por se ndikimet janë të gjithanshme. Këto komentet e lajmë kohën të dy javë të ardhshme. A do të ketë mandatari mjeshtri që të bëjë së pari mbledhjen e votave apo deputetëve në mënyrë programore. Përvoja më thotë që kundërshtimet që të bëhet kjo lloj qeverisje janë të mëdha dhe shpresoj që subjektet politike të jenë të pjekura ta ndihmojnë mandatarin të arrijë këtë. Këtu ka ndikime nga jashtë të forta edhe nga brenda, të cilat mveshen me kinse që dikush nuk ka dëshirë që t'i pranojnë partit për sërbe në qeverisje apo sërbë mos jenë të përfaqësuar dhe kjo është një tezë fare jo ekzistente, sepse edhe vetë ne që jemi në politikë dhe ju si media qytetarë shohin që Evropa tani apo demokratët të cilët ishin në tryes kur u bisedonte për qeveri në mesin e tyre kanë shumë përfaqësues të popullit sërb që është njësoj këtu në Maltezi autokton apo kanë numër të konsiderueshëm dhe kjo ka të bëjë që është në diskutim sinceriteti i rrugës europiane, euroatlantike, marrëdhënie më të mira me shtetet fqinje, me kryesisht me Kosovë dhe me Shqipëri, me Bosnjë, e cila është to në dukje. Lidhjet e politikave janë perëndimore apo janë lindore? Lindore të më nëjnë janë lidhjet e forta me Serbi dhe me Rësi, të cilat nuk janë shtetet të cilat e jetojnë demokracinë ashtu si dëshiron popullion. Spinit të cilët vazhdimisht bëhet në përmedi të ndryshme, portale të rejshme apo portale aktuale, si është kjo portali, do të thoja, pa të lërushëm racisti Inforesi, janë spinet të cilët sigurisht bëhen nga shërbimet të sigurisë apo qarqet sektora politike të cilët janë hegemone dhe nuk duan zhvillimin e mirëfill të kësaj shoqërie. Sa u përket masave të marra për incidentet e ndodhura, mësohet se në rastin e shpalosjes e fotografisë e kriminelit Ratko Mladi që shthirur në polici një 24 vjeçar nga Podgorica, ndërsa në rastet e tjera, pritet reagimi i organeve kompetente. Kryetari Alternativës Shqiptare, Nik Gjeloshaj, sot ka njoftuar se i ka dërguar kërkesë Agjencisë për Komunikim për mbylljen e portalit Infores.